Të gjithë ne mund të na duhet që gjatë jetës të ndryshojmë vendin e punës. Dikush sepse kërkon një vend pune më të mirë, dikush tjetër sepse situata në mjedisin e punës është e tillë që duhet patjetër të largohesh, por në të gjitha këto raste do duhet dhe lipset zgjidhja e kontratës. Mirë, po çfarë duhet kemi parasysh për zgjidhjen e kontratës? Cilat janë afate që duhen zbatuar, qoftë në rastin kur kjo kërkohet nga punëmarrësi apo nga punëdhënësi, dhe mbi të gjitha ku duhet të tregojmë më tepër kujdes? Janë të gjitha aspekte që ne do t'i trajtojmë edhe këtë të martë me konsulentën tonë ligjore, është Elena Boriçi. Mirëmëngjes, mirë se erdhe Elena. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta. Kënaqësi në fakt që jemi sërish këtë javë, këtë radhë për të sjellë një tematikë që besoj duhet të jetë në interes të kujdo që ka në mendje të ndryshojë vendin e punës apo është në atë situatën që mund të ketë marrë ndonjë njoftim ose mund të jetë informuar për pjesën e largimit nga puna. Megjithatë, çfarë duhet kuptojmë me zgjidhjet e kontratës? Zgjidhja e kontratës së punës asnjëherë nuk është e këndshme për njërin apo për tjetrën palë. Gjithmonë lë pakënaqësi tek punëmarrësi ose te punëdhënësi, sepse na ndodh që ta zgjidhim kontratën e punës me vullnet të plotë si punëmarrës, sepse kërkojmë diçka ndryshe për karrierën tonë, kërkojmë një pozicionim më të mirë apo ndihemi të pakënaqur në ambientin e punës dhe duhet që të japim dorëheqjen për të gjetur një vend pune të ri. Dhe në këtë rast pala e pakënaqur mbetet punëdhënësi, i cili do duhet që të zvendësojë dhe të gjejë dikë me po të njëjtat aftësi profesionale si punëmarrësi të cilin kishte aktualisht të punësuar. Ndërkohë kemi dhe rastet e tjera, të cilat janë rastet më të shpeshta në numër, kur punëdhënësi për arsye të ndryshme të justifikuara apo të pajustifikuara duhet që të largojë nga puna një punëmarrës. Por cilat janë ato elemente që duhet kemi parasysh kur i referohemi largimit nga puna, qoftë nga punëdhënësi edhe nga punëmarrësi, besoj janë të njëjtë, kur i referohem rasteve, domethënë afatit kohor edhe procedurave që duhet të ndiqen. Për të bërë një parantezë fillestare, ndryshon kontrata e punës me afat të caktuar dhe kontrata e punës me afat të pacaktuar. Në kontratat e punës me afat të caktuar, siç kemi të mirë përcaktuar datën e fillimit të punës, kemi të përcaktuar dhe momentin e zgjidhjes së kontratës, si është data e përfundimit të punës. Dhe neve e dim që marrëdhënia e punës son zgjat për një periudhë X dhe në fund të kësaj periudhe nuk do të jemi më pjesë e kësaj kompanie për të ofruar punën apo shërbimin tonë. Por mund të ndodhë që të kërkohet zgjidhja e kontratës nga njëra prej palëve edhe përpara këtij afati, pra ndonë se është i përcaktuar. Në këtë rast çfarë duhet kemi parasysh? Edhe në rastet kur është e mirë përcaktuar, siç e thatë edhe juve, kemi raste përjashtimore kur kontrata duhet të zgjidhet para afatit të përcaktuar në kontratë. Dhe në këtë rast ndiqet e njëjta procedurë që zbatohet edhe për kontratat me afat të pacaktuar. Ndryshimi i vetëm dhe ndryshimi kryesor midis zgjidhjes ndërmjet kontratave me afat të caktuar dhe kontratave me afat të pacaktuar janë afatet e njoftimit. Afatet e njoftimit te kontratat me afat të pacaktuar i kemi ndërkohë edhe një imazh që besoj mund të na ndihmojë edhe për sa i përket audiencës që na ndjek. Ju lutem regjia më ndihmoni me fiksimin e tyre dhe mandej të mund të ndalim edhe për pjesën le të themi të komentit edhe për shkrimit për detajuar të gjitha rastet me qëllim që ne të kuptojmë si realizohet, siç duhet zgjidhja e marrëdhënies së punës, pra zgjidhja e kontratës që ne kemi nënshkruar. Tu kemi kontratat e punës tam dy llojet. Kemi ata me afat të caktuar ku periudha kohore është e qartë kur fillon dhe kur përfundon, le të themi koha e bashkëpunimit, ndërsa me afat të pacaktuar janë ato që ju i keni dëgjuar shpeshherë edhe me termin definitiv, pra je i emëruar në një kozjatë të pacaktuar. Afat të caktuar në atë pozicion. Dhe në rastin e kontratave me afat të pacaktuar, duhet të respektohen nga të dyja palët afatet e njoftimit, si në rastet kur neve si punëmarrës japim dorëheqjen, dhe në rastet kur punëdhënësi do të largojë apo të zgjidhë kontratën e punës me njërin prej punëmarrësve të tij, duhet të respektojë afatet e njoftimit. Afatet e njoftimit variojnë: 2 javë kur marrëdhënia e punësimit ka zgjatur deri në 6 muaj, 1 muaj kur marrëdhënia e punësimit ka zgjatur nga 6 deri në 2 vite, 2 muaj kur marrëdhënia e punësimit ka zgjatur 2 deri në 5 vite dhe 3 muaj kur marrëdhënia e punësimit ka zgjat më shumë se 5 vite. Pra, ka të bëjë dhe koha që punojësi ka punuar në atë institucion, le ta quajmë kështu, në atë biznes, pra çfarë lloj le të themi sektori kundër veprojmë. Nëse ai ka qenë për një periudhë kohe 6 mujore, nevojitet që minimalisht 2 javë përpara të njoftohet. Dhe njoftimi si realizohet?
Atëherë, në të dyja palët, njoftimi realizohet me shkrim dhe e mira është që njoftimet realizohen me shkrim, sepse nëse do të vijojmë më pas me fazat e më vonshme, nëse jemi të pakënaqur nga kjo shkëputje e marrëdhënies së punës dhe do duhet që ta ndjekim në rrugë gjyqësore për të kërkuar të drejtat tona, atëherë çdo fakt duhet të jeti dokumentuar. E mira është dhe unë i këshilloj të gjithëve që njoftimet t'i kryejnë me shkresë ose përmes emailit, i cili është emaili zyrtar. Emaili zyrtar. Po, gjithmonë emaili zyrtar. Pra, janë të gjitha rrugët formale që duhen ndjekur. Në të kundërt, nëse ne komunikojmë vetëm verbalisht, pra vetëm në sajtë të folurit, a mund të konsiderohet e mirëqen? Do të jetë shumë e vështirë për të provuar në gjykat nga të dyja palët, sepse secila palë do të ketë kontestime, duke pretenduar që nuk i është thënë paraprakisht që do largohet dhe nuk merret si provë. Është shumë e vështirë për të vërtetuar që ka ndodhur ky fakt. Drejt. Kështu që kjo është arsyeja, kjo është argumenti kryesor pse duhet zgjetur rruga formale. Ne jemi mandej edhe me këtë rrugë që duhet zbatuar kur i referohemi zgjidhjes së një kontrate. Kishte diçka për të shtuar? Po, në të dyja raste doja të specifikoja ndiqet e njëjta procedurë, dhe në rastin kur neve kemi zgjidhje të parakohshme të kontratës me afat të caktuar, edhe në rastin kur kemi zgjidhje të kontratës me afat të pacaktuar. Vetëm se në rastin e afatit caktuar, besoj nuk janë të vlefshme. Po, afatet e njoftimit shmangen. Është periudha e qartë kur i referohemi bashkëpunimi dhe natyrisht është një detaj letemi që nuk mund të implementojmë në atë rast. Mirë, shkojmë tek fotoja pasuese për të njohur konkretisht edhe me ato procedura që duhen ndjekur, thamë përveç rrugës formale, pra rrugës ligjore, rekomandohet që të përdoret shkresa ose emaili zyrtar në rastet e zgjidhjes së një kontrate, qoftë nga pundonësi, qoftë nga pamarrësi. Do që të jetë kërkesa, për nga cila do palë që të vi, duhet të vi në rrugë formale. Jemi tek procedura për zgjidhjen e kontratës së punës. Po, le të ndalemi pak tek procedura për zgjidhjen e kontratës së punës në rastet kur marrëdhënia e punës ndërpritet nga punëdhënësi. Ja rastet të cilat në shumicën e rasteve përbëjnë tërsin e rasteve që zgjidhet një kontratë pune. Punëdhënësi duhet të njoftoj patjetër siç e tha me shkrim punëmarrësin të paktën 72 orë para për të zhvilluar një takim. Në momentin që punëmarrësi merr njoftimin, duhet të japë dhe konfirmimin e vet për pjesëmarrje në takim. Dhe në takimin që zhvillohet midis palëve, i cili këshillohet të mbahet përmes një procesi verbali për t'u evidentuar të gjithë faktet, të gjithë argumentet dhe kundërargumentet që ka secila palë, punëdhënësi paraqet punëmarrësit të gjitha arsyet e veta, të cilat i mendon arsye të justifikuara për të zgjidhur marrëdhënien e punës. Dhe më pas, pasi është vendosur dhe ka përfunduar ky takim, dhe të dyja palët kanë dakordsuar në një farë mënyre që marrëdhënia e punës do të shkëputet, atëherë punëdhënësi duhet i dërgojë me shkrim punëmarrësit njoftimin për shkëputjen e marrëdhënies së punës nga 48 orë deri në një javë nga momenti i zhvillimit të takimit. E qartë. Por në rastet kur le të themi punëdhënësi kërkon pjesën e zgjidhjes së kontratës dhe punëmarrësi nuk është në dakord, si veprohet? Në të dyja rastet mund të kemi arsye që secila që zakonisht një gjë që shkon me mirëkuptimin e palëve. Nuk është precedent që ndodh, dhe asnjëherë nuk kemi mirëkuptimin e të dyja palëve për të zgjidhur një kontratë pune, por në rastet kur punëdhënësi nuk është dakord, mund të dakordsoj me punëmarrësin për të zgjatur pak periudhën në të cilën ai do kryej shkëputjen derisa të bëj dorëzimet dhe derisa të mbyllë ato punë të cilat ai ka në proces. Ose të gjejë diçka tjetër, se duhet menduar edhe kjo pjesa e Po, ne temi angazhimin diku tjetër. Po, por për marrësin, legjislacioni i punës i jep të drejtën që gjatë afatit të njoftimit që i përmendëm më parë të ketë 20 orë leje të pagueshme gjatë një jave për të gjetur një punë tjetër. Pra, të mos paraqitet në vendin po, e punës. Po, 20 orë në javë nuk paraqitet në vendin e punës dhe ka mundësinë që të gjejë gjithmonë. Po, duke njoftuar sepse janë ai është gjatë periudhës së shkëputjes së punës, është gjatë periudhës së njoftimit dhe gjatë kësaj periudhe mund të njoftoj punëdhënësin e vet që un atë që më takon si e drejtë me ligj, që është 20 orë në javë, do ta shfrytëzoj për të gjetur një punë tjetër. Dhe tek arsyet duhet të rënditen të gjitha argumentat përse kërkon zgjidhjen e kësaj kontrate. Po, gjithashtu të gjitha arsyet... Që zakonisht edhe këtu nuk bien shumë dakord, të dyja palët. Arsyet për të cilat zgjidhet një kontratë pune janë edhe objekti për të cilën palët shkojnë zakonisht në gjykat për të kërkuar të drejtat e tyre. Zakonisht punëmarrësit asnjëherë nuk bien dakord me arsyet që japin punëdhënësit. Ndaj, ndaj, them. Dhe do duhet që punëdhënësit të gjejë arsye të mirë vërtetuara dhe të ketë të faktuar arsyet pse po e largon, që në momentin që do kenë procedurën gjyqësore për të ndjekur, ta evidentojë dhe ta paraqesë në gjykat si fakt që ka pas disa arsye të njëpasnjëshme që kanë çuar deri në marrjen e vendimit
kërkimit për largim nga puna. Siç e tham edhe herën e kaluar, tek të gjitha përbërësit e kontratës së punës, një nga përbërësit janë dhe masa disiplinore. Dhe në qoftë se një punëmarrës për disa herësh ka marrë masë disiplinore për të njëjtën shkelje që ka kryer, atëherë punëdhënësi e ka të faktuar që ka ndjek gjithë procedurën dhe ka filluar që nga vërejtja fillestare, që është vërejtja me shkrim, domethënë masa disiplinore fillestare, për të arritur te masa disiplinore më e rëndë, që është largimi nga puna. E qartë. Kur kemi këto rastet për shkak në biznes, kur për shkak le të themi të situatës të veprimtarisë së biznesit, gjërat nuk po ecin siç është menduar të paktën nga pronari, dhe do detyrohet të bëjë disa shkurtime, do detyrohet të largojë disa punonjës. Si duhet vepruar? Atëherë. Domethënë merrit argumenti mirë që fakti ose konsiderohet argument ligjor aspekti i situatës që ne po parashtrojmë në këtë momente? Pavësia paguese e punëdhënësit është një nga argumentet për të cilën ai mund të ndërpres marrëdhënien e punës. Por, në rastet e pavësisë paguese, duhet që ta ketë të faktuar që ka pavësi paguese, sepse në të kundërt, punëmarrësi mund ta paraqesë si fakt në gjykatë dhe të kërkojë të drejtën e tij, duke evidentuar që në atë periudhë që ai është larguar nga puna, punëdhënësi ka pasur vështirësi ekonomike. Në rastet se ai pretendon se ka pas vështirësi ekonomike, sepse punëmarrësi mund të pretendojë, duke e ditur dhe është pjesë e së njëjtës kompani, mund të pretendojë që nuk ka pas vështirësi ekonomike dhe ka qenë thjesht një arsye e pavërtetë, një justifikim për ta larguar nga puna. Por edhe kjo është lehtësisht e vërtetueshme në rastin e një biznesi. Por edhe në rastin e ardhurat shikohet fitimi dhe besoj gjykata i kërkon gjithë ato. Po, patjetër, të gjitha faktet për të evidentuar dhe për të dalë në një konkluzion përfundimtar. Por edhe në rastet kur neve kemi shkaqe të justifikuara si që është pavësia paguese, nuk mund të bëjmë largim të menjëhershëm nga puna pa ndjekur procedurën. Duhet të zbatohet të gjitha procedura, fati një optimi. Jemi vetëm tek arsyet, edhe të bëjmë diferencën, çfarë quhet arsye, pra çfarë merret emërshën si argument dhe çfarë nuk duhet të përdoret si arsye, ajo që gjykata mund ta konsiderojë si justifikim, pra mund të kthehet në të kundërt kur i referohemi dhe mund të mos e fitosh gjyqjen ose le të themi mund të mos shkosh drejt zgjidhjes së duhur të kontratës. Kjo është diferenca dhe ndaj sjellim të raste. Zakonisht ndodh që punëdhënësit vlerësojnë punëmarrësit e tyre me një performancë shumë të lartë. Dhe në momentin që shkëpusin marrëdhënien e punës, e shkëpusin me arsyen për mos performancë në vendin e punës. Dhe zakonisht kjo është një nga arsyet në të cilat punëmarrësit arrin të fitojnë gjyqet në e tyre dhe fitojnë të drejtën për të marrë dëmshpërblim nga punëdhënësi, sepse nëse ti e largon dikë për mos performancë, duhet ta kesh të vërtetuar që 1, 2, 3 punë të cilat ti ja ke deleguar, ai nuk i ka bërë siç duhet apo nuk i ka bërë fare. Sepse nuk qëndron. Nëse ai dikur ka qenë shkëlqyer dhe sot le të themi është shumë dobët, apo një periudhë shumë të shkurtër, apo nëse ai ka qenë shumë dobët dhe ti nuk e marr asnjë mas kundrejt këtij personi, nuk qëndron që të arrish tek vendimi drastik për ta larguar nga puna pa marrë masa paraprake, pa i tërhiq vëmendjen që ai të përmirësohet në punën e vet. Megjithatë, i marrim të mirë që ato gjitha rastet që ne tham. Pra, jemi në atë rastin ideal ku kemi një lloj mirë kuptimi të dy palëve për pjesën e zgjidhjes. Si duhet funksionojë njoftimi për zgjidhjen e kontratës së punës? Njoftimi, siç e tham, dërgohet me shkresë zyrtare ose njoftohet përmes emailit zyrtar. Në njoftim duhet të jenë të parashikuara data e përfundimit të marrëdhënies së punës, duhet të jenë të parashikuara dhe të listuara të gjitha arsyet pse po bëhet kjo shkëputje e marrëdhënies së punës. Gjithashtu duhet të jetë e vendosur edhe një datë në të cilën apo një afat kohor ku punëmarrësi ka afat për të dorëzuar të gjithë dokumentacionin apo materialet që janë vënë në dispozicion nga punëdhënësi për të kryer punën. E qartë, të gjithë këto element duhet të përfshihen aty. Shkojmë me foton pasuese, sepse pas që pjesës së njoftimit do duhet të njemi edhe me disa elemente të tjerë kur referohemi zgjidhjes së një kontratës, që ne shpjeguam në fakt, përgjithsisht nuk ndodh me mirë kuptim, sidomos në vendin tonë, sidomos në Shqipëri. Por kodi i punës e parashtron shumë qartë, që do thotë nuk lejon mundësi abuzimi. Po, me ndryshimet e fundit të vitit 2015, që janë ndryshimet e fundit të kodit të punës, i japin më shumë përparësi dhe prioritet punëmarrësit, duke i dhënë më shumë të drejtë dhe duke i dhënë të gjithë tagrin që ai të ketë të drejtën të kërkojë këto të drejta dhe të fitojë ato. Dhe përgjithsisht edhe në proceset gjyqësore, të paktën nëse 90% të rasteve punëmarrësit janë fitues në proceset gjyqësore. Varion fasha e dëmshpërblimit në vlerë monetare nga 2 paga deri në 20 paga, po përgjithsisht janë fitues. Janë fitues në këto rasteve. Që tregon çalon puna e zbatimit të kodit nga ana e punëdhënësit, apo le themi punëmarrësit tregon një lloj vigjilence në këto raste dhe njohin më mirë këtë aspekt.
kemi arritur përpara një fakti që punëmarrësit tashmë kur fillojnë një punë janë të njohur dhe me dispozitat e kodit të punës, e njohin shumë mirë edhe kontratën e punës, e lexojnë dhe i dinë detajet dhe i respektojnë dhe i respektojnë kushtet dhe termat që janë përcaktuar midis të dyja palëve. Por aty ku çedon është situata sepse punëdhënësit zakonisht në euforinë e momentit për ta zgjidhur atë marrëdhënie pune sepse janë të pakënaqur nga ky punëdhënës apo sepse duan që ta largojnë menjëherë, nuk zbatojnë procedurat dhe afatet. Dhe aty është ai gepi në të cilin që dojnë të gjithë. Dhe postojnë në tila rastesh. Tu kemi zgjidhjen e kontratës individuale të punës në kohë të papërshtatshme. Çfarë duhet kuptuar kohë e papërshtatshme? Pra, çfarë përfshin? Si që thamë edhe më sipër, përveç afateve të njoftimit dhe procedurës, punëdhënësit duhet të kenë parasysh edhe disa momente në të cilat ata nuk mund të shkëpusin marrëdhënien e punës. Dhe këto momente kur ata nuk mund të shkëpusin marrëdhënien e punës, janë momentet kur punëmarrësi është në paaftësi për të kryer punën dhe periudha më afatgjate është një vit dhe gjatë kësaj periudhe ai paguhet nga sigurimet shoqërore sepse është i paaftë për të ardhur në punë. Neve nuk mund ta ndërpresim marrëdhënien e punës gjatë kësaj kohe, duhet të presim që kjo periudhë të përfundojë dhe më pas të nisim procedurat për një arsye të justifikuar për ta ndërprerë marrëdhënien e punës. Gjithashtu në rastin e punëmarrësve femra kur ato janë me leje lindje nuk mund ta shkëpusin marrëdhënien e punës dhe në rastet kur janë me pushime të dhëna nga punëmarrës, nga punëdhënësi. Që janë pushimet e parashikuara nga kodi, që janë pushimet vjetore, të cilat zgjasin 20 ditë në vit, që janë pushimet që marrim në rast lindje, vdekje, në rast martese, që variojnë nga 3 deri në 5 ditë, gjithashtu dhe pushimet të dhëna nga vetë punëdhënësi që mund të jenë dhe pushime pa të drejtë page. Gjatë kësaj periudhe nuk mund të shkëputet marrëdhënia e punës. Duhet të presim që të përfundojë kjo periudhë dhe më pas punëdhënësit të iniciojë të gjitha apat apo etapat për të kryer shkëputjen e marrëdhënies së punës. Punëdhënësit, po nga ana e punëmarrësit, nëse ai ka ndonjë kërkesë për arsye nga më të ndryshme për të shkëputur për zgjidhur kontratën përgjatë këtyre etapave? Zakonisht nuk ndodh. Nuk ndodh, se do ishte rast shumë ideal. Zakonisht nuk ndodh, do ishte rast ideal, ndoshta do duhej që për të gjetur një punë tjetër, por zakonisht nuk ndodh. Po dhe në rastet kur ndodh, punëdhënësi është më i lehtësuar sepse një person të cilin e ka pasur me paaftësi paguese për një me paaftësi për të kryer punën dhe paguaj nga sigurimet shoqërore për një vit, e ka më mirë që ta zvendçojë me dikë tjetër në rastet se ai largohet nga puna apo dikush që është me leje lindje. Të gjithë jemi të zvendçueshëm, askush nuk është i pazvendçueshëm. Në thirë do duhet pa kohë që personi tjetër të rimar hapa dhe të jetë në po të njëjtën performancë apo marrëdhënie aktuale. Këtu ka më shumë shanse marrëveshje. Po, këtu ka më shumë shanse marrëveshje. Zakonisht kur punëmarrësi do të largohet me dëshirë dhe me vullnetin e tij, punëdhënësi është ka të kompromisim për t'i dhënë të gjitha ato çka i takon dhe për të gjetur dikë tjetër. Që janë në një rol kyç dhe që nuk është ajo që le pjesa e largimit dhe këtu kjo nuk është shumë lehtë dhe zakonisht kur negociojnë punëdhënësit në momentin që këta punëmarrës duan të largohen nga puna dhe ja shprehin që duhen të largohen nga puna për x arsye, sepse duan të promovohen, sepse duan të kenë një pagë më të mirë, zakonisht ndodh që punëdhënësit në këto situata kur kanë kyç e vlerësojnë dhe i japin mundësi më të mira karriere dhe i japin rritje page vetëm për t'i mbajtur sërish në kompani dhe për të tash ka disa le të themi aspekte të caktuara të bizneseve të supermarketeve, por jo vetëm, edhe institucione të ndryshme ku këto persona kanë një pozicion të rëndësishëm dhe largimi i tyre do të ishte le të themi një lloj sfide pastaj për jo se gjithçka varet prej tyre, por për shkak të rolit, informacionit që mund të kenë dhe pozicionin që ato mbartin prej kohësh. Un jam pro ides që aseti më i madh i një shoqërie, një kompanie janë asetet njerëzore, sepse pa ata njerëz, sado makineri që të ketë, sado investim të ketë kryer në atë kompani, pa pasur asete të domosdoshme, të cilët kanë një përvojë dhe eksperiencë për ta zhvilluar kompaninë, është e pamundur që kompania të ushtrojë beprimtarinë e saj ashtu si që duhet dhe në atë performantë të cilën ajo ka planifikuar që të jetë. Shumë e vërdet, madje duhet këtë dhe asete ose burime njerëzore të kënaqura që puna të dalë ashtu si që duhet. Dhe duhet të vlerësohen, dhe me të punëmarrësit duhet të vlerësohen her pas here për të ndjerë më të privilegjuar dhe për të, po, për të motivuar dhe për të dhënë më shumë, për të ja saj që ata e kanë detyrë objektive për ta kryer. Kemi dhe një aspekt fundit për të trajtuar kur referohemi zgjidhjes së kontratës? Po, kemi rastet e dëmshpërblimeve. Do me thënë, në rastin kur neve kemi ndjekë të gjitha procedurat dhe sërisht jemi të pakënaqur, do duhet që ta zgjidhim në rrugë gjyqësore dhe të kërkojmë të drejtat tona. Dëmshpërblimet variojnë në bazë të shkeljes që është kryer apo të shkeljes që neve pretendojmë që është kryer, sepse është gjykata ajo që e fakton dhe që jep vendimin që ka ndodhur një shkelje në procedurë apo ka ndodhur një shkelje në momentin e largimit nga puna. Dhe
për rastet kur neve kemi shkelje të procedurës nga punëdhënësi, dëmshpërblimi arrin deri në dy paga, ndërsa në rastet kur punëdhënësi ka larguar punëmarrësin për arsye të pajustifikuara, dëmshpërblimi që përfiton punëmarrësi është një vit pagë. E njëjti dëmshpërblim është dhe në rastet kur neve jemi larguar në mënyrë të menjëhershme për arsye të pajustifikuara, një vit pagë. Përveç dëmshpërblimit. Po, përveç dëmshpërblimit. Prej një page, i shtohet dhe dëmshpërblimi për vjetarësi pune. Dëmshpërblimi për vjetarësi pune është në ato raste kur ne kemi më shumë se 3 vjet që punojmë në të njëjtën kompani. Dhe dëmshpërblimi për vjetarësi pune llogaritet 15 ditë e pagës, do të thënë paga e 15 ditëve për çdo vit vjetarësi që kemi pasur. Kështu që të mendohen mirë të dyja palët kur kërkojnë zgjidhje një kontrate, sidomos për punëdhënësin. Sidomos për punëdhënësin, sepse siç e thash në fillim, dëmshpërblimi që duhet i pagojë punëmarrësit në rastet kur gjykata jep një vendim varion nga 2 paga deri në 20 paga. Dhe nuk është pak. Kështu që nuk është pak. Dhe ndryshimi i vetëm që kemi midis sektorit publik dhe sektorit privat është sepse në sektorin publik gjykata mund të vendosë dhe rikthimin në punë. Domethënë përveç dëmshpërblimit dhe rikthim në punë. Që përgjithsisht ka ndodhur? Përgjithsisht ndodh. Po. Përgjithsisht ndodh. Në sistemin publik, përgjithsisht gjykatat vendosin dhe rikthimin në punë. Se ndryshon pak se a sektori publik me sektorin privat. Po, sektori publik është më i mbrojtur sepse zbatohet ligji për nënpunësin civil dhe ata kanë të drejtën që të rikthehen në punë nëse janë larguar padrejtisht. Ndërsa në rastin e zbatimit të kodit të punës dhe të procedurave të përcaktuara në kodin e punës, atëherë dëmshpërblimi që punëmarrësi mund të marrë është vetëm vlera monetare, nuk ka detyrimin punëdhënësi për ta rikthyer në punë. E qartë. Një këshill të fundit që dëshiron t'ju japësh të gjithë atyre që kanë në mend të bëjnë zgjidhje kontrate? Atëherë po jap një këshill të ndarë për të dyja palët, dhe për punëdhënësin dhe për punëmarrësin. Për të gjithë punëdhënësit doja t'i këshilloja që të ndjekin procedurat për të shmangur proceset gjyqësore dhe për të qenë dhe ata në rregull me punëmarrësit e tyre, sepse në fund të ditës janë ata punëmarrës të cilët kanë investuar kohën e tyre dhe jo vetëm për një periudhë të caktuar që kjo kompani të ushtrojë veprimtarinë e saj në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Ndërsa për punëmarrësin, nëse ata janë të pakënaqur, duhet të kërkojnë të drejtat e tyre, por duhet të kërkojnë të drejtat e tyre në rrugë gjyqësore, sepse se vetëm në atë formë mund t'i fitojnë këto të drejta. Dhe afati nga momenti i shkëputjes së marrëdhënies së punës deri në kërkimin e të drejtave tona është brenda 180 ditëve. Prandaj duhet të veprojmë brenda këtyre 180 ditëve, në të kundër ky afat parashkruhet, po, dhe nuk kanë më të drejtë për të përfituar dëmshpërblimet, pavarësisht se mund të kenë të drejtë. Shumë mirë që e dham si detaj, se besoj do duhet të informohen. Sepse zakonisht e neglizhojmë, themi jo këtë ditë, jo nesër, jo këtë muaj. Është edhe çështje ekonomike, se proceset gjyqësore kushtojnë. Proceset gjyqësore kushtojnë sepse kushton avokati, kushton kërkesëpadia dhe gjithë të tjerat, por nëse neve jemi të bindur që do ta fitojmë sepse kemi të drejtë, duhet që ta ndërmarrim këtë hap për të ndjekur rrugën gjyqësore dhe në fund të ditës jo vetëm për të fituar dëmshpërblimin, por për të fituar dhe për të ringritur atë integritetin dhe moralin ton në punë, sepse jemi larguar, po, sepse jemi larguar në mënyrë të padrejtë nga një vend i caktuar pune. Faleminderit shumë, Elena. Faleminderit juve.